I zonë përpjekje, as që ka pas përpjekje me bo qeveri. Dhe kjo nuk është e ri. Edhe vetë zoti Shala këtu afër meje përmeni që 9 muj ditë, do më hanë, kur s'është interesu me ndërtu institucione, e le ma tash për 2 ditë. Tash bile bile s'do të kishte shije, nuk është lajm. Do më hanë, lajm është me u bo. Se mos mu bo nuk është lajm mo. Mos mu bo qeveria, do më hanë, s'është mo kur fa lajmi. Albin Kurti dhe Lëvizja Vetëvendosje, si pas meje gjithnjë, e kanë bo një gabim fatal në momentin kur janë zhgënjy pse si kanë marrë 51%. Në demokraci edhe mënyra se si funksionon sistemi zgjedhor edhe i përgjithshëm institucional i Kosovës nuk lejon mo, do më hanë, që dikush ta fitoj krejt pushtetin, për shkaqet e diversitetit shoqënor, etnik, politik, rajonal, vende ma zhvillume, ma pak zhvillume, e tjera, e tjera. Kështu që Albin Kurti është dasht që mas pari me vetë përmbajtje institucionale, është një term që përdoret në shkenca politike, sepse ti ki përgjegjësi se je i pari që ati veni. Ki përgjegjësi edhe me kundërshtarin me negociu, edhe me kritik me negociu, me i toleru, me i duru. Sepse me duru ato që ti e mendon si vetë vetën është shumë lehtë. Po me duru unë e kenën dhe kena mu, është pak ma problem. Po që kjo është demokracia, ose debati. Debati si shtyllë pa cilën demokracia nuk funksionon, se kalbet. Albin Kurti kur nuk ka inicu debat në këtë shoqni, me asë një grup shoqnor, përpos me të vetët. Ka premtu fillimisht debat me sërbët e Kosovës, një debat kosovar, ku s'do të ishte Lista Srpska influencume për Vučićit e Beogradi e Serbia, po nasi demek si kosovar kishu me hi me një dialog, ku se ka bo? Ka propozu debat gjithë shoqënor, gjithë politik, gjithë kur ka qenë, sidomos me asi, por kur se ka bo. Prandaj, nuk ka qeveri, si pas meje, ai Nuk është për shkak të mungesës së atij dialogu që nuk do të ketë qeveri. Nuk ka qeveri sepse nuk do qeveri Kurti Jo, apo po e ndal dikush. Jo, nuk do qeveri, s'ka dashur, jo, më fal. Asnjëherë Albin Kurti, unë e thash, Albin Kurti Po këtu emën përveç. Albin Kurti nuk është angazhu me pas institucione, Pra, nuk nuk do do të që ketë tyne qeveri. që po bërtosin atje institucione, se se i kanë nënçmu. Thjesht ja u ka marrë votën si të mirë qenë, detyroheni ju mu votu mua, dikush jo mune. Pra nuk po do të ketë qeveri. Nuk po don me pas qeveri. Pik, edhe ata që i dhënuen, let i bojnë qare vetës. Gashi po do apo s'po do Kurti të ketë Që qeveri? s'po do qeveri? E pse ka që ato ftesa vish për me ja bo qefin Halil Matoshit, a? Për shka i ka që ato ftesa? Është Po Halil Matoshi është edhe një jo individ, o serioze, gash, nuk varet me pushtetin prej meje. Nuk jam unë struktura politike, nuk influencoj koalicione, ose pro ose kundër. Mirë, atëherë, vish me apo Unë jam njëni prej shkruesve dhe folësve në qitë vend, i cili menoj që i njobe pak a shumë këto rrjedha politike tha që së si një? 4 dekadat e E fundit. kush tha që si një Halil? Po çka po do me thonë? Po ma mirë ma vapë që ta përmena emrin. Shikoj, jo, Qysh fal, dashti fal, me fal, dhon fal, Fidan fal. Rama? Zoti Koshi, Qysh dashti interesi Fidan jam Rama edhe me i fëmijëve të mi është me pas Problemi institucione sot e demokratike patëm ky vend. kryetar.